في ليل هان بسكوني والريح تسير على هوني راجعت صحيفة أيامي وأثرت تباريح شجوني في ليل هان بسكوني والريح تسير على هوني راجعت صحيفة أيامي وأثرت تباريح شجوني familjeve tona ankohen që kanë sihire dhe janë të prekur prej sihirit dhe gjinve. Pse sot shumë prej neve ankesën kryesore e kemi, hoqë nuk kemi rahat. Për fat të keq, shumica dërmuese popullatës tonë sot nuk e gjen qetësinë shpirtërore në shpinë e vetë. Shumica dërmuese popullatës tonë sot nuk është rahat në shtëpijat e tyre. Andaj, formimi familjes fillon me formimin e shtëpisë. Shpinë që kemë ndreqë kujtohu mirë për çdo cigël, për çdo bllok, për çdo ciment. Kokër të zalli që kemë qitë kujtohu mirë, a e ke qitë halal, a se ke qitë halal. Si ta themelën shpinë tonë në temele të halalit, dije se Allah Gjellëshanuhu ka me dhonë, insha Allah, robër dhe banorë të halalit. Mi përsa që mi të njerëzve e sheh me kredit bankave ndreqën shpijat e tynë. Shumica e njerëzve sot e sheh nuk e këqyrin njërën e fitimit, a e ka fitu halal a haram, a pëshet alkohol, a pëshet droga, a pëshet. Me rëndësi është sa ma shpejt të ndrejqë shpi, me rëndësi është sa ma shpejt bëj palat, nuk është me rëndësi se me qëfar mënyre e kom fitu pasuri dhe malin tim, me rëndësi është që unë e takëm shpi. قلب أما تعقل يوما يكفيني نوما يكفيني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين جماعتني تنظروار شنفيليم ju falemdroj, falemdrojmë në realitet Allahun Gjeleshanu gjithë së bashku për këtë të mirë që nga ka dhonë, për këtë bereqet që nga ka dhonë, sepse bereqet është edhe muslimonet me qënë të bashkuar, njërë ndër bereqetet kryesor, e sidomos në ditët e sodi. Shtu që pas falemdrimit ndaj Allahun Gjeleshanu dhe për ulësis ndaj ti, selamat dhe selavatet qofshin bujmë mbi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, mbi familjen e ti, shokët e ti të ndershëm dhe mbi mbarë muslimonet. Një falemdërim të posaçëm do doja t'ja u boja juve që na keni nderuar për këto 15 ditë, sidomos xhamatin e rregullt, dhe sigurisht një falemdërim të veçantë të cilët ju që keni gjetë kohën, mënyrën për me ardhë me prezantuar ligjëratën e hoxhës i cili neve na ka nderuar me prezencën e tij, është hoxha Mulla Irfan Saliu, imam nga Prizreni, ka qenë nxënës i cili ka ndjekur ligjëratat e Sheikh Albanit për 3 vjet të gjys, shejhut më të madh shqiptar që ka ekzistuar në gjitha kohrat. Thuhet se Sheikh Albani pra ka qenë njeriu i shekullit, njeriu i dijes shekullit, para për në këto 100 vjet në lëmin e hadithit Sheikh Albani ka qenë njeriu më i dishëm. Dhe meq për me marr diçka nga pjesa e dijes së Sheikh Albanit, më mirë se hoxha i nderuar pra Mulla Irfan Saliu, i cili mundet me na tregue edhe diçka nga ligjëratat e tij, nuk mundemi me gjithë. Kështu që tema e sotshme me të cilën do të prezentohet hoxha jon është shtëpia tonë. Shtëpia tonë në realitet. E lusim Allahun Gjeleshanu të nashtoj sabri. Andaj, betëm një falinder. Allah që falinder. E udhë billahi min e shëtanën rajim. Bismillah rrahman rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa l'aqibatu lil muttaqin. Wa l'audwana illa ala dhalimin. Wa afdalu s-salati wa t-taslim ala nabiyyina al-amin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi d-din.
Falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu, kryusit dhe uzusit ton, salavatet dhe selamet për shëndetit dhe duat tona më të sinqerta jenë për më të mirin e gjithë pejgamberve Muhammedin të birin Abdullahut, familjen e ti të pastërt, shokët e ti të nderu, të cilët ishin të knaqëm me Zotin e tyne dhe Zotin e tyne ishte i knaqëm me ta, salavatet dhe selamet për shëndetit dhe duat tona gjithashtu janë edhe për gjithë ata pasus të librit Allahu Ta'ala dhe të sunetit pastët Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ata të cilët jetuën para neve, ata të cilët janë bashkohës tonë në pasimin e Kur'anit dhe sunetit pastër, si dhe duat tona janë edhe për gjithë ata pasars, për pasazve ton, e lusim Allahun Ta'ala që të kemi pasaz të tilë të cilët dhe të jenë të denjë që të pasojnë librin Allahun Ta'ala dhe sunetin e pasët Muhammed Talihi Salatu Vesela. Pas kësaj falenderimet të veçanta janë edhe për gjamin e juj, gjematin e kësaj gjami e bashkë me kryesin e saj, si dhe për imamin e gjamis, të cilët në nderuan që sonte na jepet mundësia që të kemi nderin të prezentojmë para xhamatit juaj të nderuar në këtë muaj të bekuar, ku do të mundohemi që gjithë së bashku të flasim diç për një problem i cili vërtet në plot kuptimin e fjalës është problem për shoqërit në përgjithësi, shoqërinë tonë shqiptare muslimane në veçanti. Shumica prej neve, sidomos ju muslimanët të cilët jeni në diaspor, standardin jetësor e keni shumë më të mirë se sa që e keni pas në të kalumen, apo kur keni qenë ju fëmi. Në të kalumen ndodhte që të jetoni në 10-12 veta me një dhomë apo dy dhomë, por knatësia, rehatia ka qenë shumë më e madhe, muhabeti ka qenë shumë më i madh se sa sot kur i sheh njerëzit të cilët dy vet jetojnë me 10 apo 12 dhoma, mirë po se kanë lezetin, knatësin, rahatin që i kanë pas në të kalumen. Pse sot shumica e muslimanve ankohen për mos rahati dhe qetësi në shpijat e vetë? Pse sot burri ankohet për gruan e vet dhe anasjelltas gruaja ankohet për burrin e saj? Pse sot prindi ankohet për evladin e tij? Pse baba dhe nana ankohen që kanë evladin e padëgjushëm dhe ka humbur terbia dhe respekti që ka qenë të kaluar? Pse sot evladi ankohet në prindin e vet dhe nuk ka respekt cili ka qenë të kaluar të baballarët dhe gjyshnat tonë, të cilët ndaj tër vjetërve kanë qenë shumë më të respektuar se sa që e shohim sot në realitetin e trinjve tonë? Pse sot shumë prej familjeve tona ankohen që kanë sihire dhe janë të prekur prej sihirit dhe gjinve? Pse sot shumë prej neve ankesën kryesore e kemi, hoxh nuk kemi rahat? Për fat të keq, shumica dërmuese popullatës tonë sot nuk e gjen qetësin shpirtërore në shpinë e vet. Shumica dërmuese popullatës tonë sot nuk është rahat në shtëpijat e tyre. Do të mundohemi të gjithë së bashku sonte, inshallah, me lejen Allahu Teala dhe ma që na e ka lecu Allahu Teala, të sqarojmë disa për këtyne problemeve dhe të mundohemi të japim përgjigjen në këto pyetje, të cilat jenë shumë serioze, po dhe aq brengose për shumicën prej neve. Dhe këto janë probleme me të cilat duhet marë sociologët, duhet marë psikologët, e para se gjithash duhet marë hoxhallarët me këto probleme, se janë probleme të cilat fatkeqësisht fillojnë mbrenda familjes, por reflektohen shoqëriat tonë. Për arsye se shpia, shtëpia, në shoqëri e luën rolin e zemrës në trup. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, trupin e njeriut është një copë e mishit,
Nëse është mirë ajo copë, e tërë trupi është mirë. Dhe gjymtyrët manifestojnë mirësinë dhe të mirën që gjendet në brendësinë e saj. Çka është ajo copë e mishit? U përgjigj Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "Ajo copë e mishit që nëse është mirë, tërë trupi është mirë, është zemra." Se Resulullah sallallahu alaihi wasallam bani me isharet dhe me shaj tha: "At-taqwa ha huna." At-taqwa ha huna, takvallëku devotshmëria është këtu në zemër. Nëse zemra është mirë, besoni kishte me qenë i mirë edhe personin fjalët e tija, në veprat e ti, në sjellet e tija, si dhe manifestohet në pamjen dhe veshën e ti. Por kur nuk është zemra e mirë, kur nuk është zemra e shëndosht dhe ushqyme sa duhet me iman dhe besim në Allahun Gjellëshanu dhe nuk e respektume, ndaj kryusit dhe uzusit të saj, atë reflektohet edhe në anën ton të jashtme, qoftë në pamjen ton, qoftë në sjelljen ton, fjallën ton, apo virtytet ton. Sikur që është zemra në trupin e njeriut i rëndësishëm, qashtune, kanë thonë djetartë, është roli i shpis i rëndësishëm në shoqëri. Nëse shtëpia është shpi në plët kuptimin e fjales shpi, ku përmendet emni Allahu Teala, ku madhërohet madhnia e ti, ku përkujtohen fjalët e Allahu dhe respektohen urdhat dhe ndalesat Allahu Gjellëshanu, ku duhet dhe respektohet i dashur i Allahut dhe ajo është i dashur edhe për ne, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, do të kishim pas një shoqëri e cila kishte me pas respekt, dashni shumë më të madhe ndërmjet vetes së saj që e shohim sot për momentin. Po për fat keq, dhe me keq ardhe duhet të them se shoqëria jon e ka sot shtëpin e sajt keqe, andaj edhe reflekton edhe me të keqe në realitetin e përdiqëmëris së saj. Sot i shohim neve njerëzit në përrrug se qëfar morali kanë. Sot i shohim punëtorët se qëfar nderi dhe bese dhe emaneti kanë. Sot i shohim neve njerëzit në çdo pore të shoqërisë tonë se janë larg asaj që mund të quhet e moralshme, e shumë ma larg prej asaj që mund të quhet fetar. Sot për fat të keq, vendi ynë udhëheqet prej njerëzve të cilët gjatë muajit bekum të Ramazanit asnjëni prej tyre pa përjashtim nuk është u agjëru. Politikanët tonë në gazetë lexova, nuk janë fjalë tona, në një reportazh që lexova para disa ditë në një prej të përditshmeve të Kosovës, një anketë bëme të kretë kryetarë të partive të mdhaja, përgjigjen të gjithë e kanë dhënë, jo, nuk jam i agjërushëm. Dhe kjo është fatkeqësi për një vend. Të udhëheqet për njerëzve të cilët se kanë frikë Zotin e tyre, Allahun Azza wa Jall. Mirë po, nëse dikush e vjen dhe të udhëheq, i cili s'ka frikë Zotin, kjo është si pasojë dhe rrëdhoj e edukatës ton familjare dhe shoqëror. Ne jemi që i bim, ne jemi që shkojmë pas tyne dhe neve jemi ata të cilët i zgjedhim këta rrobën. E për të përmisur shoqërinë në cilën gjendemi, është shumë më rëndësi përmisimi i shtëpive tona. Andaj pyetja sot është çfarë shtëpia kemi? Çfarë shtëpia kemi? Shumica prej neve kur pyesim çfarë shtëpia kemi, japim përgjigje, kom shpinë 2 katë, kom shpinë 3 katë, gërbeqit kanë qefë pak më livdu, pak ma shumë se tjere të vendasin. Ndoshta kur nuk shkon shpi, njëherë në vjetëve që ka qefë shpia ti mu kone përmendë më në katund, ka qefë shpia ti mu kone ma e madhja me fasadën më të bukur dhe më të mirë. Mi po shumë pak prej neve kujdesimi që shpia e ti me qenë emën për islam, për ahlak, për nderë, për sjedhja. Gjësën të kalumen, shumica e babalarve dhe gjyshnave ton e kam pas dert qëfar shpije ka, qëfar grue, qëfar djal, qëfar qik ka, dhe është përdor fjala na e morën ftyrën. Ftyrën e kuj? Ftyrën e shpis. Sot s'ka me dikush me thonë na e morën ftyrën. Sot nuk ni me thonë dikush, tu djali me drog na e morën ftyrën. Tu vajza me bel qel,
dhe me prostitucion, me shëtit, me nalt e poshtë, na e murë, ftyrën. Sot nuk i ninë më këto fjallë në për shpia tonë. Sot nëse dënë mi thonë një femnes, motra jame duhet me qenë embolume dhe musje, si pas etikës dhe moralit islam, kanë me të thonë më një herë, që po përzihesh e kalon burri vetë, lera hatë. Që po përzihesh e kalon baba vetë, lera hatë. Për fatë të keqë, kështu kem arë sot në gjendje, me të cilat neve nuk kemi shtëpia me të cilat mundem të krenohemi. Shpia tona sot jenë bo vatra të shejtanve. Shpia tona jenë bo sot ndalume për hyrin e melekve të Allahut Azza wa Jall. Shpia tona sot nuk kanë regula që quhen regula islame dhe shumica e familjarve të ne nuk din regula si pas fes tyne qysh hinjet në shpe qysh dilet për e shpis qysh duhet musjel me antart e shpis. Pse? Për shkak se shumica prej neve jem largu prej asaj të cilet pretendojmë që i përkasim, ajo është shumica prej neve jem largu prej islamit burimor. Dhe shumica sot prej neve nuk jemi duke i respektu ligjet e Allahut Azza wa Jall. Çfarë bëjmë? Si të ndryshojmë? Si të përmisojmë atë e cila me dekada u prish prej ideologjisë komuniste e cila për fat keq ishte zotruse e sistemit totalitar në vendin ta. Si me arrit me ndryshu shoqërinë ta. Si me mund me ndryshu gjendjen tonë. Si me u bo njerëz të cilët kanë më u respektu prej tjerve e jo më u nënçmu dhe më u bo me gishtë që në vendin tonë apo në diaspor, se këta janë ata shqiptarë që vjedhin. Këta i thënë vetit musliman po sagjerojnë. Këta i thënë vetit musliman po këta bëjnë zina, ladrojnë masorës 11 natës dalin e për sokak. Si të bëjmë që femna jonë me pas emnin asaj femnet parë që kanë thënë, femna shqiptare ka moral. Ku mbet morali i femrës shqiptare? Moralin shumicën e trive tonë të ne është fjallë që ekziston fjallorin shqip, mirë për nuk ekziston në praktikën e tyne, se ka një përgjigje, thët, jeta jeme, zjedhja jeme. Unë përgjigjna për vete dhe s'ka kuj që intereson se si unë ko me jetu jetën teme. Kjo jetë jeme, kur ku zbën me mu, përzi. Qfar të bëjmë? Qysh t'ja kthejmë derin motrave tona, qysh t'ja kthejmë derin djemve ton, qysh t'ja kthejmë fjallën që fjalla shqiptare të kanë e njohur dhe e shkrume për njerëzve që kanë anë trojët e shqiptarve dhe kanë tregu për besën e shqiptare, qysh me e kthy atë besën qeveri ton? Qysh me e kthy atë besë në dhecim ton? Qysh me e kthy atë besë në trektin dhe dyqanët tona? Qysh me e kthy atë besë në shpia tonë? Me një vakë, kur është përmend, fjala, besa e shqiptarit, o, kon fjale e kryme, e përfundume. Sot ta jep fjale, bjerë bërë se jem nëzor, po mvi që kaqë, apja u këthen dikush. Nëzor. Vëllohu, së po muj me i dhonë, së po ti këthen paret. Si me e bë, me këthy edhe një herë gjendjet me cilin dikur jem krenu. Mi po sot mund them lirisht, se jemi tu turpru me gjendjen e lezërve tonë, bashkë folësve ta. Në gjendjen fetare, në gjendjen sociale dhe në gjendjen morale. Për fatë të keqë. Për me përmisu, duhet me përmisu gabimet që janë bë. Në një, kur të krijon shtëpi, kur të krijon familje, kur të krijon fole me cilën ti dënë, me i të bu antartë e shtëpisë tënde, grunë dhe fëmijët e tu, në një shpia ku kini menet, munohoni me qenë shpi e fitume me halal. E shumë më rëndësi, temelet e shpis me i vendosë në temelet e devoqëmëris të akvalëkut. Dhe me ditë së Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka qujtë shpinë seken. E ka qujtë vend të qetsis. Shpia du të mukon vend që ti kur të shkën shpiton dhe mukon rahatë. Jo mu konë vend që ti kur qëkan shpitane me pas gale se gruja tash ka me ti kalzu fesatet e shpis. Se gruja ka me ti kalzu që i vajzas në u ka këthy o burë. Halas o këthy gruja. Vajza. Ose me ti kalzu që i djali ka vun vëth. Mashallah në u ka bos i djali zi vajza. Po për lanë të jamar një qetit vëthin.
Ose me të kalzu që jenë përla se farmer ka ti ka ndru, vlaj me motrën. Ose me të kalzu që e ka pa djali pra më këthy me një rëspi ka në shpi. Ose me të regu se djali ka bo tatu. Ose me të regu se djali yt ka pru drog. Apo moda e fundit se djali yt po shkon me një djal. Djele zova. Haber, dje. E kanë marë njanin, e kanë shtinë Kosovë në burg, se ka shku i ka premtu njanit dhe ka kërku prej njanit. I ka thonë, nëse po t'japim 1300 euro nëse zgabaj, kështu ke haberi, po t'japim 1300 euro, ama një natë me fjetë me organizatorin e Miss Kosovë, Mister Kosovës, nëse flenë burri me burr, kena me bo Mister Kosovës, frajet Kosovës e ti e peder, që ofshit ndëru. Qështu, për na vjen zamani. Deri që tash e kini pa zamanin, vëllat, qika me një djal, djali me një qik, tash kini me njës, mi thonë, për hajrë kof, djali ish martu me një djal. Qështu më tregu, nisha me një vend, e më tregu një haber, në Belgjik më duket, që isha, tregu një haber, më thanë, i kanë thonë njënit, i kanë thonë, vëllat, djali, u martu, ish bo nervos, më një bre, se kish pas qefin gratis shqiptar këmë e marrë djali. A e ka marrë tonën, jo valla tonën se ka marrë. Tu bre, qish ma pas ka pri shqifin. Pa e kish marrë mëslimëng, jo valla tonën se ka marrë mëslimëng. Moni bre, pa e kish marrë barem të hajrit, jo valla tonën as të hajrit se kish marrë. Po, a ish barem e hesh me bëjnë gratin, ve gjithë përshën ka pak pe. Valla e thonë, jo bësh, ish si e zes jo bash e hajrit a ish e heshme jo valla bash pse fan ish pak si e zes mubre po fa a o musliman a është qafir i than jo valla qafira ingrati met po kur i than në fund i than e ma është martu, djali me një djalë të është martu, miqë. Dhe këto habere kini me një, tash shumë e ma shumë. Për arsye se, kur të lëshohët për njënën, vjene dyta. Kur gjyshna tonë shumë për nëna tona, për me jo hek shamijat. Nënat pa shamijat shumë për qikat, për me hek, edhe mi që këta këta në mi shkurtu mangët. Fillon mi shkurtu mangët, fillon mi qelë gjyksat, fillon mi shkurtu e tekat. Dal ka dal, po qilet, edhe beli, po qilet dhe qërë. Qështu shka? Shka, shka. Si kur ajo fija gjemperit, ato hek një fije, këtë gjemperi shkon të poshtë. Veç pak fillon. Edhe pastaj pritet keqë. Andaj, formimi familjes fillon me formimin e shtëpisë. Shpin që kime ndreq, kujtohu mirë për gjdo cigël, për gjdo blok, për gjdo ciment. Kokër të zali që kime qitë, kujtohu mirë, a e ke qitë halal, a se ke qitë halal. Si ta themelën shpin tonë në temele të halalit, dije se Allah Gjellëshanuhu ka me dhonë, insha Allah, robër dhe banorë të halalit. Me përsot shumica e njerëzve e sheh me kredit bankave i ndreqin shpijat e tyne. Shumica e njerëzve sot e sheh nuk e këqyrin njërën e fitimin dhe e ka fitu halal a haram a përshet alkohol, a përshet, a përshet droga, a përshet. Me rëndësi është sa ma shpejt të ndreqin shpi, me rëndësi është sa ma shpejt bëj palat, nuk është me rëndësi se me qëfar mënyre e kom fitu pasuri dhe malin tim me rëndësi është që une ta këm shpip. E nëse ndreqët më haram, dine që të Allahu Gjellë Gjellaluhu kini me pas pasoj. Pse gjdo sen që bazohet në batil, thot i ben Kajm el Gjozi është batil. Kullu ma buni ala lë batil, fëhua batilun. Gjdo sen që qitën temelet në batil, në sendin, jo të mam, është jo të mam. Dhe edukimi i familjes fillon në këtë formë. Po ashtu gjëpë ndërtimi të shtëpisë, kujdes,
Jo harxhimet të prume jashtë a nevojës, se cili do të me ndret shpi në bas të nevojës dhe kërkesës për cilën e ka. Mësë bën harxhime të cilat nuk i përkasin nevojës tante. Ti s'ki nevojë për ata, dhe e sheh, miri e bën harxhimin jashtë a nevojës e vetë. Allahu Teala thot, kulu wa shradu wa la tusrifu, hani dhe pini, por mos e teproni, innehu la yuhibbul musrifin, se Allahu Teala nuk i don ata të cilët e teprojnë. Prandaj thoshte Muhamedi alayhi salatu wassalam, thoshte innal abda la yujaru fi nafaqati kulliha illa fi turab aw qala fi al-bina. Çdo sen që shpenzon, Allahu azza wa jall ka me të shpërbly. Një kafshat të gojës që e jep grus tonë dhe kime pas shpërblim, si sadak si mi dhonë një fukaras. Një kafshat buke që i jep e vladit tonë kime shpërbly si mi dhonë fukaras. Një tesh që shpenzon, një pare që shpenzon përvesh mbathin e familjarve tu kime shpërbly. Një mysafir që e pin një gotë për te kime shpërbly. Çdo herë e shpërblyjmë për Zotin tonë, për Allah të azze o gjellë. Sa herë që shpenzon, në halal është fjale. Në haram, kemu ngarku dhe mu denu për shpenzimin në jetë palejume. Me e përthot pejgamber alejhi salatu e selam në hadithin që u atrasmetar imam Tirmidhiu dhe Ibni Majah dhe Ahmedin musnedin e ti dhe është hadith sahih që a përmenda, në shpi s'ka shpërblim nëse ndreqet më tepër se sa nevoja me cilën ka pas nevoj. Në dy, si me i bu temelet e shpis, si me i bu temelet e familjes, në dy, mundo që zonja e shpis e cila ka me qenë kujdestare dhe edukatore e fmive, tu me qenë musliman robresh e mirë e devotshme. Për arsye se njëri kur don me qu e vladin me studiu, mundohet me qu në për kolegje private dhe shkollat forta për mja eduku fmin dhe mja mësu si është mas miri, me po kur duhet me e bo një edukatoret për jeqme të vladit të vet e she që sot prindi fare nuk kujdeset për edukatoren e fmis vet. Sot intereson njërit qëfar trupi ka edukatoria fmis tem, çfarë fasade ka edukatorja e fëmijës tem, çfarë tingullit, zonit ka edukatorja e fëmijës tem, nuk i intereson fare çfarë edukate ka që nesër me reflektu edukata e saj tek fëmijët e mi. Nona reflekton te fëmija. Dën e zdën, nona është ajo që e mëson vajzën që shmu sjell. Nona është ajo e cila me veshën e saj, fjalët dhe sjellet e saja, është shembulli numër një për vajzën sidomos dhe për djalin se si duhet mosja. Nëse nëna hecën miniq, në tash i kemi plakat të hecën, në nëna për Kosovë, për hecën me etekat shkurt me miniqa, që ka që ka venat dhe hiqë pa marra hecë si lopë që është në për rrugë, që është në dërru. Paramenoja që ka të kësaja që shetë. Gajle se ka. Andaj shiqo mirë. Në një temelet e shpis, shpin, ndërtesën, a e të bo me halal, a me haram. Në dy, edukatorët e mrenda shpis, qëfar je duke i fut? Nëse jenë edukatorët e cilat kanë frikë Allahun Azze wa Gjell, insha Allah, të Allahu Gjella Shanuhu, do të keshë sukses në edukimin e fmive. Pande thoshtë të pejgamber alayhi salatu wassalam, njëri martohet, apo i kërkon njëri të femra, katër cilësi. Katër cilësi jënë që e martojnë femrën. Hadith cilën shumë shpesh e kini dëgju për o gjallarve t'ju i të ndërum. Cilët jënë cilësit të cilët e bëjnë femrën që me qenë e kërkume prej mashqive në një është bukuria e saj. Shumica e meshkujve të parin se që ka këshyrin të femra është fasada e saj, po shkojnë drejtë prej kulmit një herë nalt. Mas ke shkojnë i këqyri po drumat poshtë, mas e balkanat, mas e në dalë, ka dalë e këqyri si ku shpijtë që këqyri një. Edhe i lypë performansën 90-60-90, edhe i lypë mu konë si manekeng, edhe i bëhat mas e në si rrichel i bëhat grusë në kry të i nejt, e ke prisht trupin, e ke deformu trupin, e ngrata e bën një dje, kur s'han gruja, ku ka mu konë e disponu me përbur mas e në. Të i nejt i të nditëm, du të më hongrëve shtapicja, shtapicja, shtapicja se e trashtë. Kompleksum.
jemi kompleksu prej modeleve të revistave që jemi të i po të ndit në përdur to. Pa dhe një prej fatkecive më të mbaje që i ka ndodhë femrës në kohën sodit moderne është zbulimi a vreteve të saja. Kur ka qenë femra e mbulume, kur kanë qenë femrat e mbulume, burrat s'kan pa më të mirë se gratë e veta. Në vakë komunizmit këtë e kem ditë, Fiq, Lot, Volkswagen, Jugo, kërri ma i mirë o konë. Më kulisë o kërrat e ju i marë të poshë, kada kada njësë, kada në thanë se Jugo s'pë këqyrët më vëlla. Më paskon këtë mbulume, s'kishtë e ditë njëri që paska diqka më të mirë se gruja. Dhe ka qenë në rahatje në konë. Kërkuzu ka përla me grun, valla i ke prish kukat, a i ke prish tyren, a kenis më rrudh, a kenis më trash, a kenis kështu sash. Për para, kënë qënë të knaqëm. Vëlla ki gjyshët tonë e në konë kretë rrudhëta, kretë gërbavëta që shtu, për kur plaki se keni mi thonë, jo, thije prish kretë, fare e konë, se ndë, jo. Në konë të knaqëm, 14, 50 vjetë kanë rrnu me Grote e veta, pse o koni knaqen se gruja o kon gru që kanë ngu burri, burrit i ka hec fjala. Sët me ta prun ty që shdën, ma ne ken me ta prun, o pet burri po i pa knaqen, pse se spi hec fjala. A be hec fjala sët burri? Hisi hec fjala. Shumica e burrave sët mi pyt, apo hec fjala, jes pa hec fjala. Mi po pse s'po hec fjala, që si ka e s'fjala diku në shpitone kër e ke marrë këtëne. Nëse ne e pagu. Të ne kër ndërton një një shpi, shkon pyti inxiniera, i kalzën që shme bo, që shmi marrë rëndit, edhe, pyti e tjera. A më kur martohet, kër e mërë nusën, kanë se vetë edhe thotë, kanë bre se vetë, mërë ka darë se i ka pas një 3-4 para te, për hiqë breso me rëndësi, apo më pëlqen mu, e marrë une, për hajtë këtë. Mëse më së ankot e kërkush. Mas nene, mos u anko të askush për atë që e kështi në shpitant. Pande të pegamir alisraf sëla, martohet gruja për bukurin e saj, parenditje për i përmeni, për bukurin e saj, martohet për pasurin e saj, vajza agës o konë me një vagë, kam pas marag, qikën agës me marë o konë lutri, së do ka vo lutri qikët e juja, me letra, djemë të juj, me letra, Hiso me rëndësia e ki ti qikën qik, a e ki vejush 4 vetëve që i ka kalu për parë. Me rëndësia që i ka, a usvajsin e ka, letrat i ka. Po li ma liha, martohet hatri pasunis, ka thot pejgamberi alejhi salatu e selam. E kush e martën femrën hatri pasunis, ka thot Resulullah sallallahu alejhi salatu e selam, Allah nuk i shton përvec se fukarallëk, nuk she për parim. Së të martohet njëri, hatri intereset material, s'ka për parim. Dhe Zotë ja thënë qafën, ja shtënë fukarallëk. Ama aj që martohet, hatri me erujt moralin dhe nderin, mjë afru Allahet me ibadet, dhe me erujt nderin e vetë, subhanallah e shetë darë ka darë shumë shpejt hesp të nalë. Dhe është rahat. E ma e kunder ta, Allahu Teala nuk jetë. Bereqet. Wali hasebi ha, martohet femra, përshka kësojt saj. Përshqika filoni. Babën e ka pas kryetar partiz, babën e ka pas krye plak të katunit, gjyshën e ka pas që shtu në atë edhe këtë kanë qef me kalzu cilës familje, është për me të regu se genetika në islam ka qene njohër që shko në pejgamberit të rejsalatu sëlam që gjenet trashegohen të pasarësit, është ditë edhe prej Resulullahit sallallahu alaihi wasallam dhe është të regu shumë mirë që gjenet soje shumë mërëci, kur të martën femen, kur të martën qiken me qyrë, qikën, edhe djalin mu kanë sëj, që i thënë Kosovë mu kanë rëtë, mu kanë familje e mirë, me cilën keme kanë merëshvesh dhe keme kanë i zhjith problemet, dhe së fundi walidi niha martohet hatri dinit. Ingrati bubaki nuk është shumë e hesh me motra, ose djali, nuk ka pasoni, nuk ka shumë cilësi, të cilën do shta do të kishe pas qefti me i pas e për e bombardosh prej reklamave, televizioni dhe fotografive të ndryshme, mirë pa e motër është motër e cila ka din, ka tutë Allahun Azawajal. Fëtëfër dhe të din të ribet jedek, zgjitha ato që ka fejë, tha pejgamberi sëmë të lumë shindurët, ki me u konë shumë razi, ki me u konë shumë i knaqëm madhë gru. Allahi, që atëhet jep ty, rehati,
gzim, knatësi, se ajo që ka tut Allahin, ajo di me respektu ligjet e Allahit, e pasta edhe me respektu burin e saj. Ma ajo që s'ka tut Allah, ta'ala, prej saj më skujto që ka tut burit. Nuk skujto ajo që se respekton zotin e saj, ajo nuk e respekton burin e saj. Adaj, neve këtu ne e fillojmë problemin në jetën tonë familjar. Allah Gjellë Shanhu, shpinë thashe ka qujtë seken, vendi qëtsis. Amo edhe grune ka qujtë seken, e ka qujtë vend qëtsinit. Dhe nëse bashkohen këto dy elemente, mashkulli ka më konë rahat i qetë në shpinë e vetë. Shpinë nëse e ka ndreqë me halal, edhe ka shti rëb halal, vallahi, thumë vallahi ka më konë rahat zemra këti robit Allah Ta'ala. Ka më konë rahat. Ka me një vetin rahat, s'ka më qenë aj që tutët mas shpinës, që pa bën gruja. S'ka me qenë aj që tutët që ka pa flet gruja për mu, mës për shkën të miqt me folë nëj fjalë për mu. Azab është unë me menu gruja, mës për folë keq për mu të miqt. Azab është unë me menu për grun, kur dalë në shpi, qka është të bo gruja e me, që ta që të betë mës për thirat frajerin e, pasi se kom vetë mërë, kër e martu sa frajera i ka pas për parë. Azab është. Allahu Jalla Shanuhu ka të tregu thot Allahu Ta'ala wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Dhe për shevet Allahu Ta'ala që për juve, për burrave, gratë janë kriju për burra, gruja nuk e kriju me për dheut, mashkull është i kriju për dheut, gruja është i kriju me për burrit, për brinit ma të shtrembër të cilin e kemi neve këtu ne. Pa dhe ka thonë Muhammed a.s. Dela është brini i cili e mbrën zemrë, është në kryje që të ne, dhe është ma i shtremti. Ka thonë nëse përpiqeni me drejtu, e theni. Si të mënu është i ditën e parë me këput krytë e macës për me drejtu, grun ta këput krytë nesën. Kur gjësë bënë, këput i sëtë dush macët. Grun jo, Allah kolej. Nëse përpiqesh me një herë, 20 vjetë e saj që i ka kalu në shpit babës, mja kalu, ti dështën. Ama nëse përpiqesh me e gjetë, me të ardhë pak e drejtu me prej shpizvet, e drejtu, mas edhe mu drejtu pak shpit buri, regulot me sinë. Pandej, Allah Ta'ala ka thone, kom kriju grun për juve, li të skunu i lejha qëtë qëtë sohoni të tu. Surat Ruma, e të njështën. Qëtë qëtë sohoni të tu. Mas i badetit Allah Ta'ala gruja duhet me ditë esencën e krijimit të sa, e ajo është me qëtësu burin të shpia e cilit ka shku. Gruja duhet me ditë që unë e kom për obligim me e qëtësu zotin e shpis i cili është përgjegjës për mirëmbajtjen e shpis dhe banorve të saj. Bën e shpinë tonë dhe vend ku madhënot Allah Gjellëshan, ku ka dhikër të Allah Ta'ala. Se Allah Ta'ala të ka urdhru dhe ka thonë, ja ju hëllëdhina amanu dhkurullah e dhikërën këthira surat al-Hazab, ajeti 4:1, o ju që keni besu, muslimanve për drejtojt, o ju që për thoni vetit musliman, qërëve s'pjë thot neve për në thot Allah Ta'ala, neve për në drejtojt dhe për në thot, o ju që keni besu për kujtonë Allahun shumë. Por munafik ka thonë lejtë kërunë Allah illa kalila. Munafik dyftyr shatë. Ata që kanë dyshimin zemrat e tyne për besimin e tyne, ata nuk e përkujtenë Allah përveç se rra. Zemra e smund, cila o lazni, zemra që vjen gjdo gjumo me falve gjumo, s'falet 5 vakët e smund. Dhe se cili për vetë e këshën e vetë. I smund është njëri që i dhem kryt, me po kjo është smuje truporë. Dhe sa smunjet shpirtërore janë, i smunjet ja unë habuk, s'hanë valla, ja qërë qorëval, jo Allah, s'po du se po vjen me vjellë, s'po mëjnë. E i smunjet që është në shpirt, është kur ti fëllë edhe kur ti thu, hajde me përkujtu Allah në tala, jo valla, thëtë smunjë, si të gjysh po gulfatën, s'po mëjnë. E sa ma i smunjet që tjetë njëri, qa që më rallë hanë? Sa ma i smunjet zemra, qa që më rallë vjen shpirt zotit? Më konë mësafir i Zotit. Vendi ku jemi, ka thë pejgamberi alayhisalam, janë vendet më të mira në fytyrë tokës, xhamiat, jo shtëpia e Allahut. Dhe janë vendet më të dashura të Allahut, Taala në fytyrë tokës. E ai që s'don më konë mësafir i Allahut në këtë dynjë, ku po don më shku në ahiret, më bë mësafir i Allahut në xhenet të Allahut.
Allah i përthim dunja, hajale salah, hajale falah, eja namaz, eja shpëtim, hade me pështu, o burë, hec këtu, po refuzën dhe nuk për i përgjigjës, thires, Allah o taala, nesër, qësh për dënë me shku dhe për thunë, për du gjennet. Për ti se desh të shpinë Allah, ti zdash të mukon misafir Allah, nëse ti vjen të unë prizren dhe zdënë me anë, shpiteme, qësh mush me mbinë se ti për ndonë mu. Nuk ka mundësi me të binë. Njëti sende është, nëse ti nuk vjen sëtë në shpitë zotit, mësafiri zotit me qenë, tis mësh me pas ftyrë, të Allah në ditë kiametit me lypë me qenë mësafiri përheshëm i zotit në gjennet. Tis mësh me pas nesër ftyrë, sëtë kur s'ke dash mjani, fjallin e zotit, qysh nesër për do me pa ftyrën e zotit në ditë kiametit dhe me pa në gjennet Allah në zëvë gjennë. Tis për do me ngu fjallin Allah të talë, tis për do me lezu Kuranin Allah të talë, tis për do me respektu fjallin Allah të gjellëshanuhu. E qësh njëse për dënë Allah i ty me të shqy në gjennet? Kjo dynja është vendi punës. Në ahiret është vendi gojës. Në këtë dynja ka punë. Në ahiret ka fjallë. Në ahiret nuk ka namaz, nuk ka zeqat, nuk ka haqë. Në ahiret nuk ka agjerim, në ahiret nuk ka gjumë, në ahiret nuk ka smuje, nuk ka dembeli. Në hiret s'ka pun, ibadet s'ka me pun në hiret. Në hiret qka ka, ka atare që shumica muslimanve përbëjnë fjal ka, fjal, të spih. Veç ka madhrim të Allah Gjellë Gjellë. Veç kanë me madhnu Allah. E për me shku atjene ku janë veç fjalt, do të me punun këtë dynja për me shku të Allah Azze o Gjellë. Dësa neve polipim me fjal, me fitu atane që fitot me pun, gjeneti e ka parën. Fitohet me pun, me fjal, nuk fitohet gjenneti në dërum vlezër musliman. Nuk ka mundësi mu fitu gjenneti, unë po du gjennet, ama unë nuk du me punu. Unë po du me kry provimin e maturës, ama 57% kanë ranë Kosovë provimin e maturës, 43% kanë kalu, turp, marë, e mlatë tanë. A po u kalu ka provimi maturës, pa pun, jo vëllas po kalu, e qysh gjeneti po fitohet pa pun? Jo vëllas hoqe kom matë mi zemrës ata që jënë saftë partë e ti në gjami. A një kalzo vete që ki zemrë matë mi, so si di këta që i kanë saftë partë zemrët, gojen ja u di që din mu shami, po si di zemrët që i kanë. E ti kalzo vete që jë majmi se ky, hajtë kalzo vete. Vëllas kërri punën, veç më torri si veza, ma punën është. Ma dhe dhezë më të rrë i vëllaz dhezë, a ma shka shumë mirë. A në kalzoj që është i mirë, hajtë dhezë më të rrë, a në të kalzoj e vete që pëhecë. Njëjtë është, si të zemra të mamë, zemra do të me kalzoj vetën me punë, mi po përfat të keqë, shumica e neve kemi shumë fjarë, mi po hiqpu. Pa në shpiton dhe bën e vendin më konë madhnimi i ati, i cilit ka dhonë të shnet, risk dhe paras gjithash udhëzim. Udhëzimi i Allahot është hedija ma e ma dhe Allahot Taala që ja ka dhonë robit vetë ty edhe mu. Na kena mund mu konë lop. Na kena mund mu konë kalë që është ndëru. Na kena mund mu konë qenë dhe thi. Na kena mund mu konë hindus që i bina sesh dhe lopës. Budista që i bina idhujve. Na kena mund mu konë satanista që i bim sejtë dhe shejtanit. Allah i prekret këtyne ty të ka zgjedh. Dhe dije se vetëm 1 promil ka me hynë gjennet, vetëm 1 promil, jo 1%. Prekret djemve të ademit, alehi selam, vetëm 1,000 ka me hynë gjennet. 1,000. Sahabët kërë 1,000 i thot 1 promil, 1,100 i thot 1%. 1 promil. Sahabët o tutën, thënë, ja Rasulullah, veç 1,000, i kapi panika, që shfitohet gjennit? A mëna pregzej Resulullah s.a.s. dhe në tha, 999 prej gjehnemlive, prej banorve gjehnemit, jenë prej e gjëgj me gjëgjve. Pra meti Allah ta'ala, Allah i kamush, me e gjëgj me gjëgj. Dhe Allah i ty të ka zgjep, ke mund më kom për që aty në 999-ve, si e, shfizov la rastin edhe këtheju Allah ta'ze vë gjellë, si dhe mos diaspora. Jini me një vend që kur se nini e zoni. Dështimi i juj në ardhin gjami është dështimi i fmive të juj. Nëse ju si një shambull për djalin, hec bapse që kjo vend është i joni.
ka me ta eduku rruga, ka me ta eduku shkolla, ka me ta eduku kisha, ka me ta eduku televizioni. Dhe ti shumë shpejt ki me pa vetin aty ku nuk duhet me pa. Pra ndëta pejgamberi alayhis salam me thelul bejti ledhi ju thkerullahu fi, wal bejti ledhi la ju thkerullahu fiha, me thelul hajji wal mejjit. Hadithi është të sahih Muslim, shembulli i shtëpisë, nëse e përkujtohet Allahu dhe shembulli i shtëpisë, që s'përkujtohet Allahu si shembulli i gjallit dhe të vdekmit. I dekni, i mshel syt dhe s'fol hiç. A fol, i dekon, thuj la ilaha illallah nuk thot. Çish më thoni gjallë? Thoshte poeti turk, shumë kam pa lisa që në kam vdisnin. Në koma, po është i dekt. Shumë ka njerës që i përngjajnë lisit. Në kam është, po është i dekt. Zemrën e ka dekt. Aje që i këtë dynja, se përmend Allah dhe është i dekt në zemrën e vetë, aje është i humën të Allah. Edhe aje të zotë i vetë nuk ka se qka shpresën. Po ashtu, në kam su pejgamberi alisam këtë shpi o vla, kur të hynë ka dua. Dhe mësëj duat, kur të bësh me hi, në shpi. Te pragi i shpis të presin shejtant. Shumë ka shejtant qiqa që rrinë edhe presin konak. Edhe vim te pragi i shpis. E se di që shpia jote? Po e di që me një shpi dëna me hinë, sante me bo konak me flajt, se se o konë edhe aty në shiun edhe borën, ftoftin edhe nëzetin, edhe ta kanë qirë që shtë në marë në përshpia. Edhe presin që aty se zdi me qelë deran. Elhamdulillah që zdi. Pandaj ka thon pejgamberi alayhis salam, kur të bëhet akşamë, kur fillon muterav, me pendu dielli, shilni fëmit mranda, se është koha kur shpërndahen shejtant. Në një dyrt se shejtani ka thon zdimi qel dyrt. Alhamdulillah që Zoti si ka mësuar me qel dyrt. Mi po insani jam më shejtan se shejtani edhe di hajnësh me ti qel dyrt me himranda. Me ta vjedh mallin ose nderin, e gruas edhe vajzës. Më thon na nëse pasojmë epshin ton, jam i ma shejtan edhe ma iblis se vet iblisi edhe shejtanat e ti. Sa i ngrati së pëdi me qelde, su pëhit e ti, pëdu ty me të prit. Edhe ti, qësh mush mi thonë ati hin, ti i thu kolaj hin ati, ti s'ki nevoj mi thonë shejtanit, hajde bujrëm se kokë shi qëtu, se si she. Për qësh i thu bujrëm, se përmend emnin Allah o talë, hi se përmend. Si mës përmend emën të Allah dhe hin në shpi, shejtan mas teje, pa mrad hinë mrena, këtë i ki mrena. Edhe thajnë, hëgjim se konak ju siguru, se onë të kena ku flajnë. E kur ti shejtoni mrena, ka mundësi me flajtë edhe me grunë tënde, edhe me qikën tënde. Ka mundësi edhe me ty gjineshka me flajtë. Si vetë që erda këtu në, një Arab erdë një natë edhe më pyti, një pyti e më tha, konë problem një gjineshk, po më vjen natë për natë po bën zina me mu. Shka me bon sësht pun tha mu hek së pun blera hat kër po vip e shumë randa i kështimi safira ke bon se diku i doko që ta shhej sa mirë tuk ofsha me mësulmu dhe mu që shtën se i doko të mirë që kjo mesel Allah i narut Allah i narut mirë po natë për natë fa po mësulmën po më vjen mranda shëjtoni tim. Dhe nëse ti thu, bismillah, të hinë shpi, me kom djatë hinë, shëjton thënë, a, s'kemi kona këtu, këtheoni. Dhe nëse thu, bismillah, të hinë nalën, po s'ke thonë bismillah, presin drejken, darkën, kur të hungjeni me hongër bukë. Edhe kur të ulesh, nëse harron me përmendë, Allah të halë me thonë, bismillah, shëjton i hanë ma shumë se ti akeni, të na që i thënë, asis për di mungin, kjo se s'ka bo bismillah. Fjale plejshve të na. Si duke s'ka bo bismillah, si s'pëdi me hongër, s'pëdi mungin, shejtoni pëha me ta, shejtoni han me ty, ma shumë se ti han. Edhe qotë njëri dhe thotë, oj, në unë buk, oj, gru, buk alo, ka hongër një, buk alo, thotë, se mungin. Qysh han një zotë jedi, vëq han shejtoni, ma shumë se na. E ka pa pejgamberi alayhis salam njonin e ka këqyr që shtu pe këqyr, edhe në fund ka kesh Rasullullah alayhis salam. Thanë ja Rasullullah pse e këqyr edhe në fund kesh? Tha se s'tha bismillah, hajke shejtani me tënë, kur i ra në fund këti ment me thënë bismillahi awalahu wa akhira, bismillah në emën të Allahot, në fillimin e ushqimit dhe derin, kafshatën e fundit që e kom hanga, shejtani e përmendi Allahin, e derdi kret edhe e vjeli. E ka pa Rasullullah sallallahu alayhi wasallam.
ti e të hongër riskin Allahu Teala, përmend emrin atij që ta ka dhënë riskun, emrin Allahu Azza wa Jall. Përmend se Allahu ta ka dhënë dhe emrin të ati duhet me ngra. Përmend emrin Allahu. Nëse këtë se ban, ti e u ke siguru edhe ushqimin e kur të vinë shejtan, dosën bëjnë brenda, mëse që ti fesat, me grune, me djalin, mëse që ka u bo, si jemi rahat, e si rahat, si rahat, se ke i namin aty në mrenda, mëse edhe këqyrin, kur të flamë e grune, këqyrin filmat, anë, pa, që ato bo, rinë këqyrin shejtan, shejtanit këqyre dhe nevojtore, që ka e të bo, pa edhe të kam su pejgame në sëmë, kur të hinë nevojtore, me thonë, me hy me komën e majtë, edhe me thonë bismillah, me një herës, bohët pertë, tru zotit për shejtanit, edhe me thonë Allahume inni, a u dhubi ke min al khubuthi wal khabaith, zot mruj për të keqës zot këqia, edhe tru zotit për zararit të tëne, e dy sahin nevojtore dhe kënajnë, ose lip gazet, ose lip me telefon, ose nevojtore, kalon ko të vendi gjinve, ik vend banimi gjinve jën vendet e fliqt, edhe kur del për e shpis ka dua, dhe këto mërni kini liber të vogël që qënë buroja muslimanit do të me qenë shtëpin dhe në gjepin e gjdo muslimanit lezimi i duave të cilat ne i kam surë Resulullah s.a.s. Po ashtu kur bina me flajt ka dua, hajde të ndreqim shpin që ne i kam surë pejgamberi s.a.s. s'po du mu nalë tash për se cilin dua për shka kohës. Edhe kur qohëmi në sabah, kemi dua, na hisë kemi dua, hiq. Kur him shpihim pa dua, kur hajm pa dua, kur bina me flet, flena pa dua, kur qohëmi pa dua, mas nene, vëlla hoq, lami kena punët, hisë, di që ka u bo, vëlla, ditë e natë përpunej, më ratës jem. Të na thëjnë e ka hup udhën në bërë, e hup ishë udhën në bërë. Pse e kem hup për kujtimin e Allahut, e zëvëgjem. Ka dua, kur të flenë me gru, du të me bo, dua. Me bo mës me bo atë dua, shejtani bën me ty zina. Prandaj ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kur të flini me gratë e juja, hadithin transmeton Bukhari dhe Muslimi, thuj, Allahumme gjennib në shejtani, wa gjennib i shejtani më rëzëktena. O Zot, na largo shejtani, largo, që të më sërri shejtani, as me këqyr, as me pas pun. Halal jytë është. Dhe as me pas pun shejtani pra ti që do në madha, se bo aki qatë natë mundet me prit njëri në e fëmi, thuj të nditëm vla jem rrujt e jem bojem, këthymi po Zoti mundet me qenë që ta ka shkru që ti me pas një pasarës, të ndër. E sa prej neve e kanë nisë me këtë dua e vladin e vetë? Sa? Masa e fëjnë vëlloj, djali shejtan mu ka bo, va ki të bo shejtan, se ka ma pjesë që tërkush më ta. Në doke neve pak si hajgarëve, vëllohi këto e në hadithet pejgamberit alej salatu e selam që ne i ka kalzu. Pra ndaj neve në jënë pri shpijat tonë. Pre gjonave që neve mujme përmisun familje tonë, qysh me hek shejtanët? Heki fotografit për i shpis, kër vinë njës të smunë që kanë punë me sihire, me gjinë, me probleme, i themi, largoj fotografit për i shpis. Gjdo sen që përmban shpirt, zog, shpes, hajvan, insan, peshk, gjdo sen që përmban shpirt, është ndalume me qenë shpit muslimanit, si ka tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, me laqët nuk hynë me një shpi ku ka fotografi që përmbajnë shpirt dhe ku ka temathil, ku ka statuja të vogla, ku ka statuja të na përshomullove një babadime të vogl e len në aeroport Prishtinës tuar të knene një fmi për e tëjke në Belgjik më duket tuar të knej në këshyri një djali vogl 4-5 vjetë. Për herë të parë, më pa me mjekër, thëtë, që kjo si babadim një, thëtë. Subhanallah. Vallaj ladhi. Që tha si babadimën? Veqës më dhako e kia të gjybën e kuqet babadim një. Subhanallah. Qa që mi largu parimeve të dinit që Suneti Begami Sallam sot është babadimën është. është largu parimi i dinit Allahot. Azza wa Jall. Pandaj ka thon pejgamberi alayhi salatu wassalam hadith tjetër,
Ata që i fotografojnë piktur, që bëjnë piktura të dorës, insanit, hajvanit, edhe sene që përmbaj shpirt, ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ju adhëbu në jaume l'kijama, bohan azab në ditën e kiametit, Allahu ju thot, ahju ma khalaktum, në gjallë në ata të cilin ju e keni kriju, e thëjnë, nasmujmë ja rab, me në gjallë, thotë Allahu ta'ala, atëherë pëse më për në gjajtët mund krijem, nëse manë piktura ma që, fotografi qapës, Mana e fotografi të pikturës së natyrës së vdekur që e quajnë natyrë gjallë, por ai ka thënë e dekt. Demek ai që sfol është i dekt. Natyra është e gjallë. Se po rritet, më koni dekt druni nuk rritet. Po gjelbrohet, më koni dekt nuk gjelbron. Mirë po, natyrë. Lumej, male, detna, e me femnat e plazhave, pa kur gjallë tani veç, vizato anije, sende tjerë. Maj Mirë po në sendet të zretë përmbajnë shpirt, asesi, dhe shpia që ka qenë nuk hynë me laqët. Shtash, plët femnat e në Kosovë, se ju i kini pa më këtu vendi qenëve ma shumë se i fmive, plët qenë qëtash kanë fillu dhe në Kosovë me në ardhë, ka pijgjën, ku pijgjën, ka i marin, qësh i marin nuk e di plët qenë, tash, veç kur e shon nuk e dim kush pënget ma shumë a qeni a njeri, ga qenin ga për mas kjo ingrati të ingre qeni. Me në vakë kompone, kur kanë hecë me kuaj, po kuj ka pas dizgina, qukësh, unar ke kali, që ta snale qeni hygjëm mas meqë kësa dikuja nëna. Zvjen në zanë, zvjen gjami, ama natë për natë e qetë qenin me shëtit në parruk. E shën njonin, qka o bëna dola, po be dola që me shëtit. A mi thonë, gruja, qitë e djali me shëtit, sujt janë thjerë. Ama qeni sabat du të me nëzirë me shëtit, në akshëm du të me nëzirë me shëtit, edhe bjerë nga le ku me shku në pushim se s'kom ku jaloj qenin, qofshit në dëru. Kara nga le për qenin, qam i bo qenit. Në stamoll ishë qenë një spital për rehabilitimin psikik të qenve, kom lezu vjetë. I vetëmi spital në dynja që për rehabilitëm psikikisht qenë. E kom pa në televizion lajmet e turqet, Për thot ai spikeri, ku të ranë menti me qenë spital për rehabilitimin psikik qenëve, se shumë interesant, qësh qenët, që ka mundet, qësh mervesh qenët mi full, që qa ki qenë më lotë qëtu, kom ranë depresia se e kom qëtë problem, ti së më full me qenën. E që ka po bënë kjo me qenën? Ka marë zdi sa dhetë në loje të qenëve, i ka bo kafezat, e ka bo një vend të madhë, edhe i ka bo si cilin qenë ka dy gjini. Qeni, Për thot, të shkypi, thot, spikerisës edhe për kalëzën, që ka bën ajë në spitalin e ti të rehabilitimit psikik të qenve? Sigur të na që janë shtimi e shpia budalve, kishë edhe shpit budalve qenve. Po bishin gjinojnë depresion. Që ka bën ti? Qeni ta të nejt me njerëz. Ingrati po bjerë nga ele, po bikin depresion.